Unë jam Armando Hyshaj, jam nga Kelmendi dhe përfaqësoj Troftën e Kelmendit. Trofta është një biznes familjar, i filluam prej 17 vitesh, prej babës dhe prej mamës tem, edhe vazhdon, edhe punohet çdo ditë prej antarëve të familjes. Është një biznes i kënaqshëm, një biznes i ka mundësi, por edhe që është në vendin e duhur, në kohën e duhur. Ne praktikisht jena mjaft kënaqur me pjesën e prodhimit dhe pjesën e tregtimit të Trofts. Kena mjaft klienta normal, 17 vite punë, kena siguruar një parë klientele të bazë. Punojmë kryesisht me restorante, familjar, kalimtarë në zonë, cilat po shtohen ditë për ditë, por edhe me tregti prej Shkodër, Tiranë, Velipoj, ku është koha e plazhit, Thethi, Lumi i Shalës, në pika të rëndësishme turistike. Ne praktikisht procedura punës që ndjekim dhe që bëjmë çdo vit e çdo ditë këtu, qohën anë natë herët, flemë në darkë vonë, punojmë fort, prej tek prodhimi i vezëve, nxjerrja e vezëve nga trofta e madhe, që është një bëhet një herë në vit si procedurë, është në periudhë më vështirë edhe më të ftohtë vitit, por duhet me e bë. Zhvillimi i vezëve, prodhimi i rasadave, rritja e rasadave, edhe në disa raste te pricat e prodhimit i shesin të biznesit tjera në gjashme. Punë shumë, vullnet i malë, përmes gjenu aktivitetin tonë, vendi e lypë, nevoja e lypë që me pas edhe i forma kërëturizmit të, fermën e kena ba, pretendoj me ba e tip bëjtinit, gjithmonë me hapat avash, por me hapat sigurë.